Klazër Shkëmbi, përfaqësues i Federatës Shqiptare të Futbollit, që jeni pjesë e këtij eventi, që natyrisht ndihmon masivizimin e futbollit në përgjithësi, jo vetëm në Shkodër, në mbarë Shqipërinë dhe trevat shqiptare. Përshëndetje, duke e mbështetur dhe duke theksuar më shumë kështu që ti, ky lloj aktivitetit shpreh atë fuqinë e madhe sociale që ka futbolli, në këtë rast fuqinë e madhe për të bashkuar disa treva që flasin njëjtën gjuhë, por që janë në shtete të ndryshme. Këtë gjë bën futbolli më mirë se kërkush tjetër. Ajo që është e rëndësishme, Klazër, është se infrastruktura përsëri mbetet pak a shumë jo në ato nivele që të pritshmërive. Me sigurisht, futbolli nuk mund shifet i shputun për realitetit tjetër shoqëror, në qoftë se në fusha të tjera është një skena mangësina, ato do të reflektohen në sport. Një prej cinave është edhe mungesa e infrastrukturave, sidomos tek moshat e vogla, sepse për ekipet më elit ndoshta po përmirësohen ditë ditë. Duhet të mbështeten aktivitetet të tilla në vazhdim nga institucionet që e kanë dhe për detyrë. E kanë dhe për detyrë edhe një farë forme të ashtë edhe në të mirën e tyre, në benefitin e tyre, sepse sa ma shumë fmi, sa ma shumë, po ashtë edhe familjarë të tyre angazhohen sa ma shumë, dhe në qo se angazhohen sa ma shumë sport, dhe si do mos futbol atër do të kena dhe të mirë, sepse do të kena ma shumë njërës që merën me vëpërndari jo të duhur në jo të mirë, është që nërë, është që nërë. Sukses edhe falemderit edhe shpresojmë që të ketë një mbështetje më të gjerë. Sukses, falemderit shumë, falemderit dhe juve që jeni gjithmonë për krahje dhe për të mirën e sportin për gjithësi. Falemderit.